Me po zhvillohet që prej orës 13:30 minuta, seanca për verifikimin e masave të sigurisë për kreun e partisë së Lirisë, Ilir Meta, Monika Kryemadhin, Piro Xhixhon dhe Ema Çokun, persona nën hetim për lidhje të dyshuara korruptive. Ndërkohë, lidhem tani me kolegen Klodiana Lala për të marrë informacione të detajuara. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Ina. Që në orën 9:30 të ditës së sotme, ish presidenti i vendit Zoti Ilir Meta, ish bashortja e tij deputetja Monika Kryemadhi, Piro Xhixha dhe Ema Çoku u paraqitën në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të njohur me masat respektive të sigurisë të marra në mungesë të tyre dhe të ekzekutuara më pas nga policia e shtetit. Ish presidenti Meta është nën arrest në dyshimet për veprat penale të korrupsionit, pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë, ndërkohë Piro Xhixha është në masën e sigurisë arrest në shtëpi, zonja Kryemadhi dhe zonja Çoku në masa dhe detyrimit për paraqitje me akuzat respektive. Në nisje të seancës në orën 9:30 të mëngjesit të ditës së sotme, pas legjitimimit të palëve nga ana e gjyqtarit Erjon Çela, ishte prokurori Arben Kraja ai që filloi relatimin e të gjithë çështjes penale dhe akuzës ndaj ish presidentit, por edhe personave të tjerë të përfshirë në këtë dosje të dyshuar korruptive, që ka në fakt disa aspekte. Në momentin që prokurori posaçëm Arben Kraja deklaroi në sallën e gjyqit se ndalimi dhe ekzekutimi i masës së sigurisë arrest me burg për ish presidentin ishte bërë konform procedurave ligjore, ka patur një reagim të ashpër dhe një gjuhë intimiduese nga ana ish presidentit të Republikës në adresë të prokurorëve të posaçëm, kreun e këtij institucioni Altin Dumani, i cili ndodhej i pranishëm në sallë dhe dy prokurorëve të tjerë të çështjes Arben Kraja dhe Sotir Klapi. Ju po e nisni me mashtrime që në nisje të këtij procesi mos harroni se do t'ju vi radha edhe juve. Ju jeni prokuror të narkoshtetit dhe të Edi Ramës, ka deklaruar ndër të tjera ish presidenti dyshuar për lidhje dhe afera korruptive Ilir Meta. Ai më pas ka vijuar me etiketime në drejtim të kreut të strukturës posaçme Altin Dumani, ashtu si kurse më herët në deklaratat apo në konferencat e tij për shtyp, duke e cilësuar atë si Dum Duman, por edhe akuzat të tjera të rënda në adresë të tij. Më pas, me kërkesën e avokatëve, është vendosur që seanca të shtyhet për 3 orë me argumentin se palët duhet të njihen me aktet voluminoze të dosjes. Zonja Kryemadhi tha se u ndodh përball mercenarëve të drejtësisë dhe zyrës së propagandës së Edi Ramës, të tillë cilsoi prokurorinë posaçme në momentin që doli nga salla e gjyqit për me qëllim që ato 3 orë ta shfrytëzonte për të lexuar aktet e dosjes. Ajo tha se 3 orë nuk janë të mjaftueshme për të lexuar të gjitha volumet. Megjithatë, në orën 13:30 minuta ka rinisur seanca gjyqësore dhe në këtë moment që ne flasim është duke u zhvilluar. Sigurisht që nga burime brenda seancës bëhet me dije se ish presidenti, ish kryeparlamentari, ish ministri dhe ish kryeministri Ilir Meta nuk i ka pranuar akuzat e prokurorisë, por i ka cilësuar si një sun politik dhe shpifje të organit të akuzës, pra të prokurorisë së posaçme. Pasi ka përfunduar zoti Meta dhe avokati i tij zoti Genci Gjokutaj, për momentin që ne flasim është radha e zonjës Kryemadhi dhe avokatit të saj për të dhënë shpjegime rreth akuzës. Nga hetimet më shumë se 4 vjeçare të prokurorisë së posaçme rezulton se Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, pra çifti Meta Kryemadhi që tashmë kanë shkuar në divorc, kanë ushtruar të gjithë ndikimin dhe influencën e tyre me qëllim së pari të miratohen ligje në favor të biznesmenve të njohur shqiptar, po ashtu në këmbim ata dyshohet se kishin përfituar një vilë të cilën e kanë kthyer më pas, pasi në dieni të këtij fakti kanë rënë persona të ndryshëm, por edhe ish ambasadori grek në Tiranë, fakt për të cilin Monika Kryemadhi tha se nuk ishte në dieni Ilir Meta, por se vilën e kishte porositur vetë ajo me mamën e saj, pra me nënën e saj zonjën Fatime Kryemadhi. Nga ana tjetër, prokuroria ka dyshime të forta se Ilir Meta është i përfshirë në aferën Sesdia, aty ku ka ndërmjetësuar Kastrioti Ismaila, një biznesmen
i kompanis Dia të lidhte kontrat me qekët e CES për mbledhjen e borgjeve të kompanis dhe për këtë arsye dyshohet si pas prokurove që mund të ketë përfituar rishvet. Po ashtu, dali në pa edhe lidhje të tjera të dyshuara. Gjithashtu nga ana tjetër, prokurorët argumentojnë se një biznesmen shqiptaro-amerikan, identifikuar si Adrian Shatku, për të cilin zonja Kryemadhi tha se ka njohje dhe lidhje familjare me të, dyshohet të ketë paguar jo vetëm rishvet, por edhe udhime të zonjës Kryemadhi jashtë vendit, por nga ana tjetër, dyshohet të ketë kryer pagesa edhe sa ju përket kompanive amerikane me të cilat Lëvizja Socialiste për Integrim, aktualisht Partia e Lirisë, kishte lidhur me këto kompani për lobim, por edhe për shërbime konsulence. Këto janë paka shumë akuzat e prokurorisë së posaçme, por çështja me ta Kryemadhi dhe të tjerë sapo ka nisur dhe sigurisht detajet të tjera pritet të dalin në dritë në kuadër të hetimit, por edhe deklaratave apo dokumentave që ata do të dorëzojnë. Por për ta përmbyllur, si Meta ashtu dhe Kryemadhi pretendojnë se bëhet fjalë për një sulm politik, e zonja Kryemadhi dyshon tek prokuroria e posaçme se akuzat ndaj saj janë ngritur pikërisht pse ka denoncuar aferën e inceneratorëve, ku rezulton si pasaj i përfshirë kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia dhe aferën 5D, ku si pasaj vijojnë të viden shqiptarët. Shumë e qartë, Klodi, faleminderit shumë për detajet e përcjella, uroj punë të mbarë, sepse duket që kjo është një seancë që do të zgjasë, ne jemi sy e vesh drejt GKK-s, se çfarë do të ndodhë edhe në përfundim të kësaj seance që vjen edhe në këto momente që flasim. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve.